Me gjithë luatjet, rritjet apo edhe rënjet e çmimeve të hidrokarbureve, të përcaktuara nga bordi i transparencës, sërish këto të fundit vazhdojnë të rëndojnë edhe vështirësojnë jetën e qytetarve. Prej ndryshimit të çmimeve të naftës apo edhe benzinës, duket se lëvizjet e qytetarve janë kufizuar, por për pjesën dërmuese që operon me një mjet dhe që është e detyruar të punojë me të, kjo gjë nuk ka ndryshuar. Qytetarët shprehen se është shumë e vështirë, duke ju referuar ekonomisë familjare dhe pagave. Në naftë, ti kërë për dhe kokët vjetë, unë që veja këte dhe pelenë, të partellat dhe pelenës, doja 9-10.000 lekë, tani dua 17. Vajtë sa bitë s'ka marrë, se kur vete e mbush, unë edhe iki, e para borë që thonë. Do me ndohesh të rënatër, që t'ja i pish makinës të nesëm të bështutje. Së është e përbalushme? Ja, edhe 10.000 lekë ti të bësh një gjiro të nështatori, një të mbaroj shalin, punën edhe aqë, mbaroj fini. Po e lëvisko, ja, e është mjetë që më duhet. Ju është dashë të kufrizoni lëvizje të ditjive të... Pa tjetër. Po se së përbalohet. Qa nuk... Me 10.000 lekë benzin mund të bësh një gjiro në qytet, mbaroj shalin, punën... Shke qa të bësh? E mosë nga. Shtrit janë. Qiko, të përbalushme nuk janë. Bështirësia ekziston në çdo lloj drejtimi. Kanë qenë gjithmonë ato. Kufizuara kanë qenë. Vetëm adoleshenti për shembull nuk mund ta logjikojë kufizimin e këto. Se tira, të tjerat pse janë të kufizuara? Dhe më bëta, po dhe po bëdesh familjar tjetri vetëm për punë. Prej 4 ditës sipas bordit të transparencës, çmimet e hidrokarbureve janë 221 lekë për litër naftë dhe 202 lekë për litër benzinë.